ishte një poshtë balkonit. Mirë do ishte të bëjë një javë përpara, se Rama do mundohet ta përdorë, por për mua impakti elektoral do jetë pothuajse zero. Shabani. Edhe unë, raport me datën e zgjedhjeve, mendoj që mirë do ishte që të mos përdore ky aktivitet, sepse është Rama është njëkohësisht edhe kryeminist edhe kryetari i PS-s. Kështu që do normalisht do ta përdorë. Do ta përdorë për fushat 2 ditë përpara zgjedhjeve. Por kjo është një arsye, arsye tjetër sa më shpejt janë zgjedhjet. Edhe unë jam optimist që në 2025 do kemi një tjetër parlament, një tjetër qeveri, një tjetër konfigurim politik, kështu që sa më shpejt janë zgjedhja, aq më shpejt do të vijë ky ndryshim. Kështu edhe për këtë arsye do të ishte mirë edhe një ditë përpara, jo më një afër para apo dy afër para. A bën kjo një ndryshim themelor? Nuk besoj. Mendoj që nuk është një diskutim që ne duhet na marr gjithë energjitë. Lidhe me pyetjen që ju shtruat, bashkëpunime. Unë kam bashkëpunuar, ne kemi bashkëpunuar. Vërtet e keni mbyllur derën te zoti Basha pas përfundimtare Shabani, se ka patur shumë reagime edhe në rrjete. Zoti Basha ka abuzuar duke thënë një gjë që nuk ishte mbi bazë, por ne ishte e nevojshme që ne të sqaronim që nuk kemi nuk kemi as negociata, as kemi plan të bashkëpunojmë me zotin Bashën. Kjo ka qenë përgjigja jonë sipasojë një lajmi që u përhap që Basha po përgatitet për të futur zgjedhje me nismëthurje, gjë që nuk ka qenë në plan. Tani në lidhje me deputetët që kanë krijuar partinë demokratike në Fenjë. Djathas 1112. Djathas 1112. Individualisht me ta unë kam bashkëpunuar. Ne kemi bashkëpunuar me zonjën Flutur Açka për shembull për çuar përpara një projekt ligj për plazhet publike në Shqipëri. Me zotin Ingeleda Libej dhe Rexart Kthupin jemi konsultuar për paditë që kemi çuar në gjykatë kushtetuese. Ne kemi në datë 4 dhjetor një betejë përbashkët në gjykatë kushtetuese. Me zotin Dashamir Shej kemi bashkëpunuar vazhdimisht dhe unë pra e respektoj përqendrimet politike që ai ka mbajtur. Pra personalisht nuk kam asnjë argument kundër ose asgjë kundër. Ajo që po ndodh aktualisht në skenën politike shqiptare është një fragmentizim i PD-s për shkak të mungesës së demokracisë brendshme në atë parti. Dhe me të drejtë, shumë grupime ose shumë individ po gjejnë një mënyrë që të shkëputen nga ajo që Sali Berisha po tentoi të bëjë me atë parti. Rruga jonë është ndryshme, pra ne vim nga aktivizmi, nuk kemi qenë pjesë e Partisë Demokratike dhe nuk kemi pjesë e arsyes pse ajo parti po fragmentizohet. Personalisht mendoj që sa më i gjerë të jetë fronti opozitar, aq më mirë është. Do kemi kohë përpara për ta parë. Nuk kemi negociata, nuk kemi në diskutime të thelluara, thjesht ka pasur një ftesë konstante për hir të vërtetës nga ky grupim deputetësh për të bashkuar edhe nga zoti Shehu, Dashamir Shehu, edhe nga deputetja Ingeleda Libej. Do duhet parë, por për momentin jemi në dy misione ndryshme, jemi bashkuar tek çështja për gjykatën kushtetuese. Unë jam i bindur që sido që të jetë çështja, me çdo aktor që do të bashkëpunojmë, një pyetje do duhet ta bëjmë dhe do duhet kemi një angazhim publik. Nëse puna vjen në fund tek votat tona, a i bashkojmë ne votat me Sali Berishën, Ilir Metën, Edi Ramën? Ne jemi që sot kundër. Pra për asnjë lloj rrethane, për asnjë lloj arsye, unë apo nismëthurje nuk mund t'i bashkojmë votat dhe nuk do t'i bashkojmë votat me Sali Berishën, Ilir Metën, Edi Ramën. I njëjti angazhim do duhet të jetë nga të gjitha palët. Edhe nga djathasi 1112 etj. Duhet të jetë besoj elementi bazë për ta nisur